Le themi alati juaj në opozitë, sot ish presidenti Ilir Meta, por edhe zyrtar të tjerë kanë folur shpesh herë dhe kanë akuzuar në mënyrë drejt për drejt Lefter Kokën për çështjen e inceneratorëve, por nga kallëzimi fundit rezulton që i përfshirë është edhe Arben Hametaj. A mendoni që ka një qëndrim të dyfish dhe pse mendoni që është përmendur Lefter Koka dhe jo Arben Hametaj? Ma thuj pak e emrin njerë ju, si e keni? Bekim Bici. Bekim Bici. Bekim. Cila është e vërteta? Ku është përgjegjësia e Lefterit dhe ku është e tjerëve? Shumë thjesht. Lefteri ishte ministër. Në buxhetin e ministrisë ti nuk kishte 100 dark për incineratorët. As 100 dark. Për definicion, ti nuk nërmer dot kur një projekt që se ke buxhetuar. Në këtë pamje, pa diskutim që përgjegjësit më kryesor janë ata që quen parat nga thesari i shtetit në buxhetin e Lefterit, në qesën e Lefterit. Prit, kush çoi këta, kush e bën dot këte? Këte bëjnë vetëm dy persona, as kush në Shqipëri. Dhe të dy bashk dhe as njërë vetëm. As njërë vetëm. Këte e bën kryeministri plus ministri e financave. Në qofë se këta nuk bien dakord plotësisht, as një qindarë, nuk lëviz në budget, budgeti është ligjë parlamenti, mos harroni, budgeti është ligjë, edhe aty në parlament, po ta merë ju dokumentin, aty gjeni ju, në atë ligjë gjeni, gjatë, kur më sillej me 6000, po e thjeshtonim dhe e zbristin në 700-800. Këta e kanë me siguri me 6000-8000 zëra. Çfarë do thotë që çdo shpenzim i votuar është votuar si ligj aty, nuk lëviz dot. Ka një fond që buxheti lën të mundshëm për të lëvizur dhe ky është fondi rezervë i Këshillit të Ministrave. Ky fond administrohet për emergjenca nga kryeministri dhe ministri financave. Pra, Lefteri në këtë aspekt është i pafajshëm, po jo, nuk është i pafajshëm. Pse, ku qëndron çështja e Lefterit, ja u them unë ju. Se Lefteri, e kam thënë, ladro utile, hajduti dobishëm, Lefteri ka bërë kërkesa dhe i thot agjensisë prokurimit, ju lutëm na autorizoni për prokurimin me procedur të mbyllë, me negociatat të mbyllura të procesit të djegësit e Elbasanit dhe djegësat me radhë. Agjensia është një Ahmeti Mbjermisë. Bo. I këthen për jijë të prerë Lefterit, po jo vetëm Lefterit, i këthen Edi Rams, Engjëlla Gaçit, që i thot kjo procedur nuk njëhet në ligjë dhe është ndaluar, është antiligjore. Lefteri qonë për herë të dytë, prapë shkres, sepse me siguria Gaçi i thot, qoja dhe njëherë se doja ndroj mendjen unë ati. Doja ndroj mendjen Ahmetit, drejtorit të përgjithshëm të agjensisë prokurimeve. Ahmeti nuk ndron mendje, sepse Ahmeti ishte me ligjin, dhe Ahmeti qonë të njëjtë në shkres. Edi Rama dhe Agaçi dhe Arben Ahmeti, pavarësisht nga kjo, vendosin të marrin milionat nga rezerva e Këshillit Ministrave dhe t'i dërgojnë në buxhetin e Lefterit. Në këtë moment, Lefteri zbatoj faktikisht vendimin e Këshillit Ministrave. Por, pse u gjetë se në shpërndarjen, kjo sa interesant është, skapi partisë, në gjoni këtu, në akuzën që bën e ka të parën korupcion,
nuk ka bërë asnjë hetim për korrupsion. Nuk jeton se në këta. Dhe merë pastaj shpërdorim dhe tyre se si janë shpërnda aparat tek jati blaks, tek kushurit lefteri, tek këto e këto që kanë kriju kompani bia, janë vërtet ato, nuk është, po së është taj, ato e ndegët, trumë është ty që them, kështu që nuk, në këtë kontekst, lefteri është vetëm kurbani, kurbani e Edi Rams dhe Arben Ahmetit, i Erjon Velis, i Erjon Velis, po, gjërësa lefteri nuk flet, a i letëri aty. A ma e vërteta është që parat lefterit ja ka quaj Edi Rama me qëllim për t'i vjedhur, me Arben Ahmetin, se s'kishte 100 lefteri. Besoj se e qartë tani.